Faleminderit. Ju lutëm. Më falni. Me këto fjalë dëshmoni se u kushtoni vëmendje dhe kujdes të tjerëve. E bota e një 13 nëntorin, si dita e cila i kushtohet asaj se çka në të vërtet është të jesh i sjellshëm si person. Në Kosovë, dita botërore e mirësjelljes nuk është se u shënua me ndonjë aktivitet, e disa qytetarë kanë mendime jo fort të mira për sjelljet që i kemi si popull. Këtë hajni, këtë hajduk, të rand, hajni, ka së qështë bëq hajni? Bol hiq. Se po meni? Së menej se valoj, se dy një që qitë mire, kemi gjokin që asisuj që se dy një tunin. Por ka të tjerë që mendojnë ndryshe. Unë e vlerësej si publik shqiptarë përgjësisht, mirësillin e kemi posa dhe e kemi. Ja, la cilë kërë pesje, kërë pesje është mirë. E dikush mirësjelljen e lidh me mosh. Në varët, na të vjetër ti e ma mirësjelës, nda një një tjetër dhe respekt ka ma tjetër. Respekti pak ka ndryshue, për pola kumë pak ma mirë, ma respekt ka pos. Por, ka dhe vjërsime se koha aktuale është me mirë në këtë aspekt. Ma mirë të ashtë një mirësjeni është pak me mirë, dhe njenë pak ma civilizu, ma të butë, ma të mirë. Disa dhe tjerë, ndërkaq, mendojnë se Kosovarët cilët më të mira i kanë me të huajt. Nashta me zveti në kazbe, mirë po kështu jemi pak të prumë mikëprica, se edhe nashta dhe gati në servilitet ndajt hujve. Edhe me të hujtë, kur gjusë përna bojnë, me të fisë miqta që grina se imi mirë, që me bo. Kjo dit ka filluar të shënohet fal levizës e vogël të mirësis, e themeluar në Japoni në vitin 1988.